të sensibilizoj asgjë deri më sot. Përkundrazi, është në rënje në kohë që duhet ishte në ngritje, duhet të lexoj brenda vetes dështimin e vet. Dhe pafuqishmërinë e saj për të ngritur qytetarët e Republikës. Dashur shqiptar, me liq. Të dashur shqiptar, rrini të qetë, se nuk do të digjet Tirana, nuk do të shkatrohet asgjë. Në kuptimin figurativ, po mundojmë të djegim qeverinë e korruptuar për të krijuar një qeveri tjetër teknike. Terrorin e ka futur kjo qeveri që largoi shqiptarët, terrorin e ka futur kjo qeveri që ju ka prishur pronat pa ligj, terrorin e ka futur kjo Shqipëri që ka mashtruar shqiptarët për legalizimin e falas, shëndetësi falas, dhe keni parë se çka ka ndodhur me shëndetësinë e legalizimit e merad, dhe terrorin e ka futur kjo qeveri që vjedh, grabit, shantazhon votusin e lirë. Dhe të dashur shqiptar, unë kam qenë një nga ata që janë përplasur me forcat operacionale, sepse kam qenë guximtar, vin nga që në mosha 14 vjeç ushtarak, dhe ditët e fundit, ditën e hënte, të premte, të shtunë mes natës, ku ne kapim njerëz duke ndarë ndihma dhe ja kemi çuar dhe spakut, policia operacionale vinte dhe në vend që të mersh me ta, mersh me njerëzit tanë, i shoqëronin e merad dhe me fakte të provuara, duke mos i lënë dhe një pjesë për të vajtur fare në votime. Të dashur shqiptar, të shantazhuar janë edhe një pjesë administratës që nuk janë me këtë qeveri, edhe policia e shtetit që nuk është me këtë qeveri, por janë me ne. Nuk ka për të ndodhur gjakë derdhje, por nuk ka me qetësi. Opozita shqiptare, t'jeni të sigurt, pavarësisht se edhe unë kam rezervat e mia, është e sigurt në fitore. 600.000 pa vul, pa komisionier, pa numrus, pa KZZ, me terror, me votat blera, kërcisin erot balit, e materialet balit, edhe u morën jo me tani që është vula, bashkimi frontit opozitar, e gjitha me radhë. Kështu që ne s'po kërkojmë asgjë, nuk po kërkojmë as shkatërojmë Shqipërinë, asgjë, po kërkojmë një revolt të qëndrushme në rrugët e Tiranës, të Shqipërisë, para qeverisë, para parlamentit, ta marrim vesh faktorin ndërkombëtar, të ulen palët, të bëjmë një qeveri. Çfarë do të quhet sukses? Çfarë do të quhet sukses? Pjesëmarrja apo çfarë? Dhe ja po ta them, pjesëmarrja ka pas edhe në 2 mars kur e thirrri presidenti, ishin mbi 100.000, edhe të erdhë të tjera ka pas plotësh mbushur sheshi, por protestuesit vinin dhe dëgjonin fjalë të bukura. S'është dilte një agronom në Avermoshi, dilte një mësues në Konispoli, dilte një fermier nga një fermer nga Lushja, përralla me mbret, vini njerëz lotë zhgënjyer edhe nuk shprehnin dot revoltën e tyre. Protest pajësore Rama nuk do. Me protest pajësore thot grini ju thot, hajde ni prap thot, me fjalë unë ju blej, ju shantazhoj me radhë. Duhet qëndres. Ky s'po pyet. 24 deputet i tha me gardën e Republikës jashtë, ka shkail të gjithë opozita mos jetë jashtë. Bravo i qoftë, se Luli ja shiti mandatet, deputetët e opozitës së re aty i ndrojnë kodin zgjedhor sipas qefit tyre, prishi dhe koalicionet e gjitha me radhë. Prandaj po ju them, ne nuk po kërkojmë asgjë. Janë nequr të drejta deputetëve, janë nequr të drejta opozitës, janë kapur gjitha institucionet, po goditë po shantazhohen. Un po ju them, vetëm në Kuçov, vetëm Berat, erdhi Lefter Maliqi, u takua me Arbrin, u takua me Meçën, u takua me Filanin, o burra me fjalë si kone xhaxhit, spiunat 1200. Po